bukur është, shumë bukur. Përshëndesim të legion. Nga Leza erdhët. Nga Leza. Po, na kena taku të bushat. Pas ta ke harruar? Ja, nga Leza. Jetë basar. Nga taku në Shirov. Shirov, më falë. Shirov. Shumë bukur. Zona shumë që shumë fini herë. Ti ke pa më i bukur si ki kënë. Kështë trafik rruga. Kështë shumë i mirë. U tjetha për tjetha. Mirë bëne, ta ma për fest. Kështë trafik? Kështë i fi, për këna orë dhejre. Në shumë herë. Qo runisë? Në gjosh. Unisë të gjash për të ardhë dhejre. Finin vete. Zona. Së këna vidi ma. Këne gjash të. Po jena që herë në trafiku. Ose ne erdhëm se të gjithë kishin me rakun që mos të zinë të trafikur në 56, ne unë se në orë 8 e gjusëm, 8-10, edhe prapë s'kishin trafik se kishin arë këtë kërgjë në mjesë, kur erdhëm ne gjithëm gati gjërat. S'keni parë të në gjithë bukur të shumë? Gjithë shumë bukur, pana iri shumë i bukur të balokunet, që janë gjithë mund, që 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 gjithë edhe zona e shkollës ka dhënë zgjuar fest. Faleminderit. Zgjuar shumë. Herën tjetër do vi në Lezhë. Jo këtë fundjavë që vjen tani, tjetër. Po na presi, mirë. Presi do të jetë. Po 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 pas do të presi. O gjithë ata që vini kanë ndë. Ëh, pse më pishë rrokë? Prit se jo sundani. Vini vit për vit, po vetëm një. Për çdo vit vini. Çdo vit. Po çdo vit vini. Nuk e humbim, do të marrim. Asi vit nuk e humbim, edhe ku ka rashi këtë ardh. E shijojmë, e shijojmë maksimum. Snanola si skaraje. Hajde. Si ishte mirë, sot po. Ju jeni gjithë në autobus kënë. Ku futuna? Me fugon. Ka pak edhe fugonin ton. Me fugon. Me fugon. Mina, këtu mirë. Me fugon. Me fugon. Me fugon, jo shumë. Ja, shumë. Kenë ardhur në një lloj pikniku. Po. Ata ikën dark, apo rrinin? Po, jo, ata rrinin deri dark. Deri çka ja do fina sa hotel. Ja me vjet do rrin, do rrin me vjet. Dhe mëllin feste. Dhe mëllin ju. Ju e hapët në mëngjes. Edhe dëmë. Qa për shtip i shkeni, Maria? Dhe temi ka lëpë sa më vëgur. Qa për shtip i shkeni, Maria? Gjithë të mirat që e... Gjithë legion. Mërna lesh. Mërna lesh. Ata që s'ka dorë, ata që jo këtu të pritonë. Ka mërdu një rrë, e shumë e bukur. Edhe i dirame. Ara u shumë. A ju s'ke i dorësha. Kole drejtorësha i pjohë. Kja drejtorësha. Në është drejtorësha i pjohë. Edhe në shëngjin kam përta. Kjo është drejtorësha. Drejtorësha në? Kja drejtorësha në qërë. Shëndryshim kanë kalamajtë sot në kalamajtë e 90-ës. Kanë kenë mos disiplinumat. Ose i rrinjë të atërë, tani si rrinjë sot të rrëzë legjë. Nuk e kena rrë, musë në barro, baba. Nuk pak shumë. Musë në barro, baba, s'ka pos nevoj. Në kulli e me musë, s'ka pos nevoj sot. Sot i rrinjë se që morin vështë. Nuk morin vështë muaj, kja më bështë. Do me thënë, i rritë të keqë këtate 90-ës, ata tjerë, që rënë që ka, edhe ata nuk dini të rrisë një fëmijet e 2020-ës. Ata nuk dini. Po, këta që janë tani që ishin fëmijë në 90-ën. Ja. Mosha ime ishte në 90-ën. Ata kanë vajtës, janë rritë kulturum, i ta janë të të rrumë. Po të pas zotë për të rriturë. Nuk ju i mendimi të vlastuar, thuj maj. Janë të tërbum, janë vlastum. A ke hojtë ullu të këtu, maj. E ka fajnë interneti, rrinë tërdit e në internet. Telefoni i internet. Janë budalep së njërëzit në internet. Kushe ka fajnë atje? Interneti. Prime. Kompanit që japën internet, po japën me karar, në hënën frimke për të shkune tjerë. Kompanit kanë vanë gjithë qa, kanë vanë televizorin, kanë vanë lavashtiqen, dhe rrëzë të morë dhe maja nuk në vërë vajnë. Po dhe prindri du të kënë kujdes. Prime të shkune. Mos i lejnë shumë. Prime që kanë nama jo të shkune. Po pra, për telefonin, mos i lejnë telefonin. Kënaqësi që e kalu me i ditë. Kalu që sa do vite u vite. Tani që kalova mirë si vjetë, do vitin tjetër. Mirash, mirash. Që në datën 12. Do vish edhe në lesh. Unë të shmora qilime, se shumë shisht një qilime se balu. Sa mirë. Ja, qilime, të kela nevoj zë vinë në shofë, ka Madrid e në përshmi. Mirë, ja. Shkrepe. Dikjo, e kam mëra urë unë. Oke, herat, herat. Gëzuar gjitha mirat. Në shumë vjetë nga mërë të gëzuar. Një linderuar, një respektuar. Ke për një emision shumë të mirë për të morë. Dhe ne e të jo me kënaqësi e pamë. Se nuk e nëzore majë në të morë ti, po në lekë shumë në ti. A tjetë kështë vatë, majë të morë. Në primër, 4 muaj ishte në bëllur ajo majë, dhe unë e gjyrova në janarë, tani ishte në bëllur. A ti e rrugë, kalohet. Jo, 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 në majë pare ashtë në bëllur, 4 muaj. Nuk pire, se unë të veja, se tani unë ashtë. E të në për gjithë to. Emisione, për t'vire ma e të morë, të se nëzorë. Jo, e nëzorë vetë me kamerë nga Perati, nga anë e teime. Të rojë shëndetë, dhe nëzorë t'i shëndetë. Jo, prejtë më dojë, nga erdhe. Nga
jam pensionistu do. Nuk jam pasan, Elbasan. Po si nga Elbasan. Ne jam nga Lushnja. Nga Lushnja, Elbasan. Po si bëhet çdo vit? Çto bëhet? Kështu bëhet, po këtë vit sigurisht ka njerëz më shumë. Ka më shumë, më shumë. Po mërzitë njerëz jo po korona apo po njerëz apo tjetër kanal. Nuk kemi kalen, ani im dorë zot. Nuk durasim ne problem. Atë keqëm kemi. Ai, ju vjen një. Faleminderit shumë. Ne na bësh emision mirë. Do bëj veçorisht të morën edhe një. Për të morën prap, po, kur të hapet. Do të hapet ku majë të morën aty. E keni bërë një të morën ulul. Po ti ishe ulul, mirë, po të bëj. Ulul, ulul bëra. Jo, jo, ulul do të thuash për pandej nuk bëni të ballokum me këtë gjëre mbera. Bëni ta. Nuk ka fest tani sot. Ne do të ndërtojmë sant. Lakë një mund të dojtë të mbera dhe dhe rëtu. Ale ulë të kishë qirë foto të ajo. Katër kameraman këtu. Dy montazhere. Një regjizore ati. Një... Që shtaj e bajtë? Media sociale? Po. Stipen. Ale shikë. Gjitha i kameraman atje. Se të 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 Ești de vedere. Respect. Ulu banalar klasën tër, hajde. Erdhëm këtu te një lulishtë, ladies and gentlemen, është mbushur vendi, po shesin gjëra me mjalt, me gjëra të vjetra, me gjëra bimore, me kantina, vere, me këto. E kanë bërë pazar sepse normale shumë biznese gjejnë rastin kur ne kemi festa dhe festojmë, të na gjejnë të lumtur se njeriu sa më i lumtur diet, aq më shumë shpenzon fund fundit. Ja kërcet, hajde mo ta marrim thot, kurse kur është kështu, jo nuk e marrim. Këto u them televizioneve që mos bëni vetëm emisione negative me lajme me gjëra. Sepse u bëni dëm reklamave tuaja në fund fundit. Hajde vazhdojmë shumë.